Deputet Kuvendit Republikës Kosovës, dje të dy kryeministrat e Kosovës e shfrytzuan mbledhjen e qeverisë për të folur për protestën e 18 prillit. Dhe për këtë i falenderoj. Është e rëndësishme që të flitet sa më shumë në publik për protestën në mënyrë që sa më shumë qytetarë të dëgjojnë për të, ta mësojnë orën e datën dhe të flasin për kërkesat e saj. Pak çka që në fjalët e tyre më shumë e shpërfaqën frikën nga protesta sesa domosdoshmërinë për të reflektuar për shtetin e kapur që po kërkon të asliroj protesta. Thashi foli për pushtetin, do të thëshit si zakonisht, se si këto protesta po mëtoj kanë të marrin pushtetin me dhunë. Prap do të thëshit frika e ti e zakonshme. Po ka diçka më të pazakon në këtë shpërthim të tijin, shpërfasja e realitetit. Realitet të cilin tash e kanë të qartë të gjithë. Realitetin e shtetit të kapur nga pushteti. Natyrisht që thashi reagon kështu dhe pikërisht me këto fjalë. Çfarë do kërkese për ta shliruar shtetin e zaptuar, ati i tingëllon sikur synim për t'ia marrë pushtetin. Pushtetin që ushtrohet përmes zaptimit e ku ky është zaptuesi. Koka pa mendje e zaptimit. Bashkë me veselin dhe shikun, ose nëse doni në bashkëpunim me të. Kjo kapje që këta e quajnë pushtet, apo e drejt politike, si që tha thashi dje, që qytetarve u faturohet si çmime super të shtrajnëta të energjisë elektrike, si zyre regulatorit, tërsisht në funksion të kjecit, si gjykat kushtetuse e kryetar të saj që falsifikon vendime, si sistem drejtësie që e mbron krimin, si politik haraci që përgjak afaristët nga deputetet e zaptuesve Lata dhe Remi, si ministër drejtësie që ja ka nënvendos gjyqësorin tërsisht nevojave të klanit Pronto dhe bandave të këshillit prokurorial, si menaxhment i RTK-s që e shëndron atë në zëdhënës të pushtetit dhe si kundër shpërblim përvetson jashtë cilëshëm miliona euro të paras publike. Politik zaptuës ish kjo, që po endojnë Kosovën në dysh duke premtuar e punuar për të akomoduar kërkesat e Serbisë për kompetenca ekzekutive për Zajednicën. Për çuditë e disave, e jo të gjithëve natyrisht, të njëjta gjëra i tha edhe Mustafa, ky kryeministri tjetër. Po ky kur u kapse? Apo më mirë thënë, kur e kapi shtetin? Prej se e mori postën e kryeministrit, apo edhe më herët? Para apo pas 70 dosjeve të dërguara në prokurori, apo gjatë refuzimit të vazhdueshëm të prokurorisë për të hetuar dhe trajtuar atë dosje. Që prej vitit 2011 në Kuvendin e Republikës Kosovës kërkohet vazhdimisht nga deputetet që të hetohet veprimtaria e shikut. Isa Mustafa asnjëherë nuk i lejoi deputetët e LDK-s që ta mbështesin këtë iniciativë. Madje në mbledhjet e grupit të parlamentar, tash pasi është bërë kryeministër, raportohet i ketë kërcënuar me përjashtim ata që e mbështetin iniciativën përkundër vullnetit të tij. Me uljen e karrigën e kryeministrit, të paktën elektorati i LDK-s kanë pritur që Mustafa ta mbajë qendrimin e njëjtë për shikun dhe të angazhohet në çlirimin e shtetit nga zaptimi. Por kjo shndrua në apologjetin kryesor të tyre. Nuk ka mundur asnjëherë Veseli të bëjë më shumë për shpërlarjen e shikut se sa që ka bërë dhe po bën Mustafa prej se është kryeministër i këtij vendi. Kryetari i kuvendit, nderuar deputet, nderuar i kabineti qeveritar, me qenë që pat apostrofimet veçanta lidhur me seancën e djeshme të qeverisë dhe lidhur me deklaratat tona, unë vetëm dëshiroj edhe njëherë të përforcoj deklaratat cilat unë i kom dhënë dje në qeveri, lidhur me nevojnë që problemet me cilat ne ballafaqohemi në Kosovë do t'i zgjidhim në institucionet Republikës Kosovës. Se ne po bëjmë përpjekje që ato problemet i zgjidhim përmes realizimit programit qeverisës, përmes mobilizimit dhe natyrisht se kemi nevojë që të kemi përkrahjen dhe angazhimin e gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës. Por natyrisht se ne dim se kush sa ka punuar dhe kush sa punon, dhe une e kom qartë edhe kom thonë publikisht se jo 70 dosje, por 700 dosje do t'i mbledhë kryetari Prishtinës t'i qonë prokurori, dhe unë jam koshient për përgjegjësinë time dhe për punën time që kam bënë komunën e Prishtinës. Kështu që sa i përket asaj urdhnoni, merrni edhe hamall për me i bartë dokumenta, sepse ne dikun kemi realizuar rreth 110 milion në vit në komunën e Prishtinës, edhe keni mundësi me që u lanë sa doni dhe unë e barti përgjegjësin për çdo punë që në kombonë Prishtinë. Por edhe ju do të barti përgjegjësin për punën që po boni atje, sepse ju do të
që shpeponi atje, sepse du të ju tregoni shtetarve që po protestoni, po organizoni protesta për qeverisë se si po e qeverisni komunën e Prishtinës. Cila është pasyra juaj e qeverisës? Sa i përket shikut, është mirë që shikun e juaj me mja boni komisionel e shikut juaj, shikut vetë vendosis, njerëzve që po i veni kamera dhe mikrofona, sepse në qofë se nuk keni shik, atëherë edhe atë bone, edhe mandej i shtyna në një pako edhe i jetojna gjithë shika. Kryeministre, e pranoj në faktat të që thashon, e konfirmoj fjallën time, edhe për këtë prape falenderoj, se tha, jo 70, apo 700 dosje që një në prokurorio s'keni që amboni, po dhe, që to për thë më dhone, më dhone që e keni kapë shtetin, natyrisht, juve drejtësia nuk ju ndjek. Amnestia nga prokuroria ty duke adhon prej si e ullë në prajën e thashit. Kjo është e vërteta, që to po e thëmëne. Sami Hamiti është dëshmu nga dokumentet e Uleksit që ka intervenu jashtë leqën për me i fshe dëshmit për rastin e ti. Që kjo është kapja shtetit, pikërisht për këtë po flasim, edhe pikërisht kundër kësaj do të protestojmë. Çështja tjetër është që a keni qëndrimin e njëjtë për shikun si që keni pasë vitin 2009, se kur nuk po e thoni. Vitin 2009 keni qenë të ashpër në gjuhën tuaj që keni përdorë kundër shikut edhe kundër kapjes shtetit. A keni qëndrimin e njëjtë, nëse po, pse nuk po i lejoni deputetit?